Plas sheri në studio, Almeda ankohet për Tolgan, vetëm luan PlayStation. Almeda dhe Tolga ishin të ftuar në një emision turk së fundmi, ku gjatë intervistës bukuroshja shqiptare u ankua. Ajo tregoi se Tolga luan gjithë ditën PlayStation dhe kjo gjë e acaron shumë. Tolgahan luan gjithë ditën PlayStation, e kuptova që nuk e hiq dorë dhe ndava katet, tha Almeda. Ndërsa Tolga ju kthye, ka shumë vende në shtëpi ku mund të qëndrosh. Pas Almedës u ankua dhe Tolga i cili tregon se ajo bën namin nëse ai bën rëmuj. Shtëpia jonë shumë e pastër, po sikur të lë dhe godën e çajit pranë divanit, Almeda bën namin, tregoi aktori. Tolga është kaq rëmujaxhi, e provon një bluzë dhe e lë aty, tha Almeda.